Shesh Italia, megjithëse ishte pak zuar se i tillë, ende nuk e kishte një inaugurim zyrtar. Ai u organizuar këtë të mërkurë me rastin e 75 vjetorit të shpalljes së Italisë Republikë Parlamentare. Përveç plakës inauguruese të sheshit, një skulpturë e artistit Helidon Xhixha e quajtur Big Bang mori vëmendjen e gjithëve. Jam shumë i lumtur që sot me fuqinë, me këtë soft power, pra me fuqinë e butë të Italisë, pagëzojmë këtë shesh, sheshin Italia. Tani mund të quhet shesh, nëse më përpara ishte vetëm një vend për makina, sot është një vend për njerëzit. Quando siamo insieme riusciamo a fare delle cose straordinarie. Kur jemi bashkë ja dalim të bëjmë gjëra të jashtëzakonshme dhe pikërisht për këtë sot kemi dashur të festojmë këtë rinisje në një shesh. Big Bang simbolizon një fillim të ri, një fillim pas një kohe të vështirë që kaluam dhe një fillim edhe për marrëdhënie të shkëmbimit mes dy vendeve që datojnë në shekuj. Kjo vepër ka lindur 3 vjet përpara si element riçerkes për sa i përket zhvillimit dhe energjisë që kemi si univers interior që kemi secili nga ne. Dhe kjo është simboli dhe i fillimit mbas epidemisë që ne kemi qenë mbyllur, që të japë këtë eksplozionin e dritës dhe të jetës që kemi nevojë që të rifillojmë nga e para. Më duket në aeroportin e Romës apo Milanos dikur kanë parë emrin tënd të shkruar. Një reklamë e madhe, sigurisht një krenari për ne që jemi shqiptarë. Mendon që më tepër të ka vlerësuar Italia apo Shqipëria? Temperamenti dhe forcën dhe karakterialmenti që ka marrë nga ky vend dhe zhvillova në një vend tjetër, kështu që u bëna dy herë më i fortë se sa ishte. Helidon Xhixha në dekadat e fundit ka pohuar pozicionin e tij si figurë udhëhese në skenën e sotme të artit bashkëkohor. Veprat e tij monumentale sot ekspozohen në mbar arenën ndërkombëtare. Ato dalojnë veçmas për çelikun inox që e bën edhe më të veçantë stilin e tij. Atomi është një element shumë i përdorur në skulpturën e Helidon Xhixhas dhe në këtë rast ai e ka përdorur atë në këtë lloj mënyre të transformuar nëpërmjet materialeve që reflektojnë dritën. Ky instalacion është në vazhdimsinë e krijimeve të tij në këto motiva.